ti o besimtar që ende ndoshta nuk e ke marr hapin për të kthyer tek Allahu, megjithse ti je brenda shahadetit, megjithse ti bën punë të mira her pas here. Megjithse ti ndin keqardhje për gabimet, gjunahet e ndryshme që i bën. Mirë po prapë se prapë nuk ke vendosur të marrësh hapin dhe të pendohesh tek Allahu subhanahu wa taala. Duhet ta dish një gjë. Se Allahu i madhëruar gëzohet me pendimin tënd. Shumë. Këtë gjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar duke na dhënë një shembull shumë ilustrativ dhe të thjesht për ta kuptuar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith se e kanë shënuar Buhariu dhe Muslimi. Lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayh min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falah fanfalatat minh. Allahu i madhruar, thot pesam, gëzohet më tepër me pendimin e robit të ti, se sa ndo njëri për jush nëse është duke u thuar në shkretë të tirë dhe kafsha e ti i humbet. Kafsha mendohet kafsha e cilë, në të cilën e ka të ngarkuar tër ushqimin, hajën dhe pjenë e ti, në shkretë tirë i vetëm. Në më thonë njëri u ndalet për të pushuar dhe i kafsha e ti me tër ushqimin e ti. Wa alehi ta'amu wa shara, fa ayyisa minha. Dhe pas një kohë, pasi që e kërkon, dëshpërohet, i humb shpresat se mund ta gjej. Dhe është përmendur për disa transmetime se ai pastaj ndalet tek vendi ku ka pushuar, e vendon krahun e tij, e shtrin krahun e tij, pastaj e vendon kokën e tij dhe fillon që të pres dhe me shpresat të kputura në një gjendje psiqike të vështirësuar e pret vdekjen dhe papritmas, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i paraqitet kafsha me cilën ka uthuar deveja apo kali, i paraqitet duke qëndruar në atë gjendje, i vjen kafsha dhe i paraqitet atë afër duke ju afruar atij, duke afruar kapistrin. Dhe ky njeri nga gëzimi i madh për arsye se shpresat për jetë përsëri i kthehen, ngritet, e ka për kapistri, kafshën e ti, dhe fillon të lutet, thot, o Zot, ti e robi im, dhe unë jam Zoti ytë. Dhe pensam, kërë të regon këtë fjalë, busqesh, nga se a i thot, bëri një gabim në shprejhje, nga gëzimi i madhë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala, gëzohet shumë nëse ti pendohesh, nëse ti kthehesh te krijuesi jotë, te krijuesi ytë.